Zonja kryetare, shumë faleminderit që më në fund më dhatë fjallën. Ju jam mirënjohës për tërë jetën, nuk do të uharroj asnjëherë. Po si ka mundësi të rri një orë në këmbë, dhe mos të mirë një fjallën për procedurë. Dhe mirë bëni në fakt, ndihemi vlerësuar, që nuk ma jep një fjallën. Ndihemi vlerësuar, edhe që caktoni nga 2 minuta për të folur aty. Ndihemi vlerësuar, edhe pse nga 2-3 deputet të vetëquajtur drejtus të opozitës, kryetar të emruar, apo ku dy se shfar emri mund t'i vën vetes, mund të t'i japin këshilla juridike për erë të parë sot, që ti t'na vësh në dispozicion dokumentin. Absolutisht e kemi kërkuar, na e vinin dispozicion dokumentacionin, vendimin për përjashtimin nga grupi parlamentari Partisë Demokratike dhe asnjëherë nuk e keni vënë dispozicion. Sot, që morët okejn, sot that me njëherë do na vinin dispozicion. Bëni mirë na e vinin dispozicion dhe t'jeni të bindur që nuk do të ndalojmë deri sa kjo e drejt të vjetë në vënd. Se kjo në fakt në vënd është, de facto, ne jemi Partia Demokratike, ne jemi deputet opozitës, nuk janë ata që ju bëjnë veri fresk juve dhe nuk janë ata që ju jep një oksigen çdo ditë me mënyra nga më të ndryshme, me mënyra abuzive nga më të çuditshme. Dhe unë dhe njerë ju kërkoj, dua në dispozicion vendimin e parlamentit, të kuvendit, të grupit parlamentar, kush ka firmosur për përjashtimin tim nga grupi parlamentar. Kolegët parafolës ju spjeguan shkëlqyshën e nga ana juridike se si keni vepruar dhe jeni komplet gabim. Unë jam i sigurt që ju jeni me urdhra. Ju veproni me urdhra, ju keni një agent tuajën që patjetër ju duhet një opozit falso paterit sa ty se ndryshe i keni ditët numëruara. Dhe ata po ju zgjasin jetën. Nuk do të vazhdoj shumë. Faleminderit.